الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل الأقدة من لساني يفقه قولي فالمدريمت ذا لفدريمت بتم الله تجلشانه i cili është sënduas, kryuas, i pari dhe i fundit. Falemderimet dhe lavderimet i takojmë vetëm Allahut e gjeleshanu hom, i cili në bëri pjestar të kësaj i të pastër që është islami, dhe që neve në mundësoj që përsëri këtë muaj të shenjtë Ramazanit të arim duka gjeruar. Ndërsa salavatet më të mira, më të bukura, më të dashura, më të përzemërta, ja dërgojmë kryesës më të dashur dhe më të daluar të kallahu gjëleshanu ho, i cili pa dhishim se ka tjenë Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wa sallam. Për nga mberi fundit, por me pesh të kallahu gjëleshanu ho është i pari. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Pacja, mëshira dhe begatit e Allahu të gjeleshanu hu, që të gjithë ne. Të dashur shikuesë, Shdo punë të silën do të veprajmë ne gjatë të rjetës tonë e ka edhe qëllimi në vetë në të. Pashtu edhe vetë ardhja janë në këtë botë në, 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 në eksistencë e ka edhe, e, e ka edhe e vetën e në të. Kë edhe këtë, Allahu Gjelishanë ho neve në ka të reguar në kuranin familartë se përse neve në ka kryuar. Kë ne e kemi në surën e dharjat, ajeti me numër 56, ku thëtë Allahu Gjelishanë Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma jinna wal insa illa liya'buduni. Dhe un nuk i kanë krijuar xhinët dhe njerëzit për pas tjetër vetëm që të madhurojnë mua. Po ashtu edhe ky muaj i Ramazanit që dallohet nga 11 muajt e tjerë me anë të agjërimit e ka edhe qëllimin e vetën e të. Se përse ne jemi duke agjëruar? Ku edhe këtë Allahu xhaleshanuhu në Kur'anin famëlar të neve në ka të reguar në surën e lëbëkare, a jeti me nëmër 183 duke në thënë, Bismillahirrahmanirrahim, Ja e juhelladhina amanu kutiba aleikum sënjam, kama kutiba ladhina min qablikum, leallekum të të kunë, që dënë të thëtë, o ju që keni besuar, ju është të bërë obligim a gjërimi, ashtu si është të bërë edhe atina që ishin para jushë, në mënirë që ju të jeni të dëvoqëm. Pra nga kjoja jetë kuranor ne shohim se qëlimi i agjerimit gjatë moj të shenjtë të Ramazanit është që ne të jemi të dëvoqëm. Në qëftë se ne dhe të kishim lidhur këta jetë ma jetim para prak të sile ne e lartësituam, do të nënkuptonim se edhe dhe është një prej rrugëve me të cilën a rihet adhurimin dhe Allahu të gjeleshanuhum. Për të kuptuar edhe më mirë se qëfar do të thotë fjallet dhe voqëmërim, ne duhet të qeti para shtrojmë disa pyetjeve të stonë, duke pjetur se cilja, se, qëka është dhe voqëmëria, se qëfar ka thënë Allahu Gjeleshanohu në Kuranin familjartë për të dhe voqëmit, dhe se qëfar ka thënë edhe Muhammed A.S. në hadithet e tia për dhe voqëmërim. Pra, do të shkojmë pikë së pari duke i dhëmë përgjigje edhe pyetje së parë, e cila ishte? se çka është devotshmëria. Pra, fjala devotshmëri rrjedh prej fjalës e takwa, që do të thot, ai i cili vetën e mbron veten e tij nga ajo që mund ta dëmtojë në ahiret. Pra, mos vall veprat e mira si agjërimi, falja namazit, leximi e Kuranit, dhënia e zakatit dhe mësimi e studimi janë vepra me të cilën arrihet dënimi ose shpërblimi nga në Allahu xhaleshano. Pra, pa të shimë se një në bas të veprave të mira e arin këna qesi në Allahu Gjeleshanëho. Dhe kur arrijet këna qesia e Allahu Gjeleshanëho, atëherë a i një shpërblehet në këtë botë pa ashtu edhe në botën tjetër. Ndërsa a ja se qëpar i ashkatoran një riut jetën në këtë botë dhe pa ashtu edhe në botën tjetër, pa të shimë si janë mëkatët. Pra mëkat logaritet gjithë dhe gjë me të cilën nuk arihet këna qesia e Allahu Gjeleshanëho, por por me por me ato vepër arrihet hidhërimi ndaj Allahut xhaleshanuhu. Pra po ashtu një herë edhe shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e kishin pyetur se se me çfarë neve na këshillon. Dhe kështu pejgamberi alayhis salam ka thënë se unë juve ju këshilloj dhe ata të sinë do të vinë pas jush që të jeni të devotshëm. Po ashtu edhe Allahu xhaleshanuhu në Kur'anin famëlar të na ka thënë Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha yuhibbul muttaqin e s'ka dëshim me të vërtet Allahu Gjeleshanohu i dan të dëvoqmit. Po ashtu edhe dëvoqmëria është aja e cila i dalon njërezit mes njëri tjetrit. ku edhe këtë, Allahu Gjeleshanohu në kurani familart në surën e dharjat ajeti me numër 13 neve në dritoha dhe në ka thënë Bismillah Rahman Rahim Inë e këra me kum, inë dhe Allahi e të kakum. E s'ka të shimë se mëjë ndeshme ndër, ndërjushë të ka Allahu Gjelishanuhu është aji i cili është maj dëvaqëm. Pa ashtu edhe një herit Omeri radiallahu anhu e ka pjetur edhe obej bin kabin se çka është dëvaqëmëria. Dhe, dhe kështu pra obej një pra është përgjigjur se dëvaqëmëria është kur të jetësën në një rukë me gjemba, me thera dhe kështu të i bën kujdes. Pra, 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 pra ne nga kjo në kuptajmë se kur ne largohemi nga mëkatet, atëherë ne afrohemi sa më afër devotshmërisë. Po ashtu tregohet edhe një rast me Ebu Bekrin radiallahu anhu, kur një herë shërbëtori i tij i kishte sjellur ca ushqim për të ngrën Ebu Bekrin. Dhe pasi e përfundoi ushqimin, atëherë shërbëtori i tij i tha: "A e di se un prej ku e kam fituar këtë pasuri, më të cilën un ta sjella këtë ushqim ti për ta ngrën. Dhe pastaj Ebu Bekri i tha: se un nuk e di se te, se ti prej ku e ke fituar këtë ushqim. Dhe kështu pra shërbëtori i ti, tij i thot se unë e vëra bas me dikë dhe nga pasuria që e fitova nga ai bas unë, unë e, mora këtë ushqim dhe dhe dhe, dhe ta dash ti. Dhe, dhe kështu pra pasi dhe kështu pra pasi e ndëgjoi Ebu Bekri radhiyallahu anhu për gjigjen e shërbëtorit të tij Atëherë ai i futi gishtat e tij në gojën e tij dhe kështu voli gjithë shka që par ngrënë. në grënë. pas ta i tha se në barkun e e bubekrit, asë njëherë nuk është futur ndë një ushqim haram. Nga gjithë kja që ne thamë deri më tani, ne mundet dhe që të në nënkuptajmë se qëlimi i agjerimit gjatë moj të shenë Ramazanit është që ne të bëhemi të dëvoqëm. Dhe pa ështu edhe dëvoqëmëria është aja e cina i dalon njërezit mes njëri dhe qetit. Pra, si mesaj që kësaj ditë të agjerimit le të jetë se devotshmëria i përfshin të gjitha aspektet të jetës dhe jo vetëm aspektin fetar. Po ashtu ne asnjëherë nuk duhet të që të mendojmë se rrobat dhe ushqimi janë gjëja më e mirë që mund të sigurojmë vetvetes dhe familjes e fëmijëve tanë. Për arsye se gjëja më e mirë çfarë mund të sigurojmë ne vetes dhe familjarëve tanë, fëmijëve tanë është devotshmëria. Ku edhe këtë Allahu xhëlal shanohu në Kur'anin famëlar të neve na ka thënë wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. E funizimi më i mirë për rrugë është e funizimi me devotshmëri. Pra ne në fund e lutim Allahun dhe shanohu që ne vetëm na pranoj agjërimin ton, lutjet tona dhe ibadetin ton. salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.